Artur Mecollari ishte deri të premten zvendës komandant i forcave detare. Në 7 gusht ai u shkarkua nga kjo detyrë, pasi policia ushtarake e sinjalizuar më herët, kapi një anije në Durrës që po përgatiste një ceremoni martesore. Anija ishte dekoruar dhe më pas planifikoi ardhja ushqimeve dhe pijeve e pas mbritjes së dasmorve, mjeti ushtarak do të dilte në det. Vetë Mecollari mësohet i këtë thënë policisë ushtarake se kishte njoftuar për këtë ceremoni drejtues të Ministrisë së Mbrojtjes. Por si që tha mburimet e abcnews, Mecollari nuk ishte marrë asnjë leje apo autorizim zyrtar, por vetëm kishte telefonuar një këshilltar të Olta Xhaçkës, I cili mësohet të ketë dhënë pëlqimin për këtë rast. Por sipas policisë ushtarake, kjo nuk është e mjaftueshme, pasi hipja e civilëve në mjete ushtarake duhet të autorizohet nga e pror ushtarak e jo civil të Mecollarit, gjë e cila nuk rezulton e dokumentuar. Siç ka mësuar abcnews, ceremonia martesore do të zhvillohej për djalin e një ish ushtaraku, I cili kishte njohje të afërta me Mecollarin. Vetë Mecollari nuk dha detaje për këto akuza, pavarësisht insistimit të abcnews. Grada e tij ushtarake nuk është aq e lartë sa buja që ka bërë emrin e tij për arsye të ndryshme. Mecollari është kapiten I rangut të parë, grada e katërt më e rëndësishme për nga hierarkia ushtarake. Ai ka kundërshtuar paktin detar të 2009-s të firmosur nga Lulzim Basha. Por emri I tij u rivendos në qendër të debateve në vitin 2018, kur Ditmer Bushati e përfshiu në grupin negociator për marrëveshjen e re të detit me Greqinë. Duhet ta denancoj me ashpërsinë më të madhe vendosjen në krye të grup të një ish spiuni të forcave të armatosura të ushtrisë I larguar pas dokumentimeve të pakundërshtueshme të shërbimit informativ. Olta Xhaçka që sapo I kishte kthyer në punë ushtarakun e mbrojtja të publikisht. Është larguar padrejtisht nga raftet e forcave të armatosura dhe arsyet e vërteta janë sepse nuk pranoi të firmoste përheqjen e disa bazave detare nga plani I përhapjes. Nuk pranoi t'u jepte ato miqve të doktorit kryeministër dhe familjarëve të vet. Një certifikat sigurie NATO Secret dhe një certifikat sigurie Cosmic Top Secret I ka për shkak të detyrës dhe pastërtisë të figurës ti. Tashmë Ministri e Mbrojtjes zorë se mund të shfaqte një tim pasion mbrojtës për ushtarakun detar, të kësaj figure të ngecur mes patriotit apo spiunit. Burime nga Ministri e Mbrojtjes thanë se marrëdhënia e Mecollarit me Olta Xhaçkën ishte krisur prej kohësh, madje ushtarakun e kanë kapur dhe disa herë në shkelje për të cilat edhe është paralajmëruar zyrtarisht.